Bravo, vajza. Unë kam përshtypjen megjithëse unë vetë jam i besimit musliman. Edhe Zoti na ka dhënë ca shenja qameti. Do ta lexoj mirë, mos ndoshta është paraqikuar dhe sikroni juaj. Kur yt kërceni njësoj të dyja është shenjë qameti. Jo, janë kakalecat, bojt lumi kuq, kërcin vajza sikon, kup përbytja. Të mosh të keqe. Nëse, pra kalim ke argumenti jonë. Tuk. Jam kurios, ta di si do të rrini një palë gjinzës jado. Ku mua? Ku me? Edhe ka në tjeri këtu. Winnie Pooh. Winnie Pooh me qishme. Ja ka që të rritë. Shiko minon ke kamera dhe se dole. Bravo, profiton nga rasti. Ora pse dini një bardh një zezju. Se morvet. Do të rregullojmë nesër, më fali, do të rregullojmë nesër. Gusti smeljo ke van. Atëre, do të kalojmë tek argumenti i mbrëmshëm. Që njëri më tha o dangal, vetëm ti nuk e di ke kush e pas ka të kioskën atje. A mund të pyes çfarë është fjala dangal? Dangal ishte njëri, atëre ne jo më larg se mbrëmë transmetuam këto pamje. Që ishin prishën në Bregdet. Absolutisht jemi dakord, nuk ka se si ti e shkundra në një vendim, në një mendim, në një projekt të qeverisë. Nga pika A tek pika B. Dhe pika B, të cilën duhet ta pranojmë të gjithë, nga Dermoshi në Konispol. Jo, pika B është një Bregdet i pastër, me dhe pandërtime që prishin strukturën e Bregdetit. Nuk hyrë atu nëse kanë leje apo jo. Jo fare. Me leje dhe pa leje. Bregdetit do t'jeti pastër, do t'jeti sistemuar më në fund të tjetë diçka e bukur, si qka këtë bota. Po t'ketë një lungomare, të ketë... Bravo! Dje ngecëm pikërisht të kjo kiosk që të shikoni në këto momente. Një kasole, përvuaj. Kasole, si thua ti, po. Kasole me qëpiq. Ja, si që po shikoni në ekranet tuaja. Kjo është e kasolja që ne pamë. Ore, thamë, po kjo, si ka mundësi. Gazetarja jonë, që ishe atje e madhe dhe me hapa dhe ishe, jo më shumë se 14 hapa e thamë brëm. Me hapat asaj vajzës. E vajzat. Që është hap i vogël, se ti ishte hap nga ato... Pa hapi madhe, që lesh nuk e do, da? O, që e ka hapin malore dhe 8 pjetë. Se bravo, nuk të kishe dajme shumë se 5-6 hapa. Më po i kujt është ky pallat, më? Kush ta ke Po si ka mundësi, mër? Si ka mundësi që ky pallat aty në mes të rërës? Kush e ka këtë pallat në ditë të hallit, të kasove që po vuan? Një sekund, atëre, qohë pak në këmë? Edi Rama? Qohë pak në Rama? Qohë në këmë? Nuk e dija, vetëm. Atëre, emisioni qafu. Të lutem pak muzikë, regjia boll qeshe, se s'ka në gjë për qeshur. Kuestura Shkodër. Jo. Emisioni qafu. Në pyetën që drejtojnë mbrëm, pori një përgjigje. Kuptohet e gjitha kjo në bas të e-maileve pa fund, SMS-ve, dangalrave që ju drejtua publiku, dhe përgjigja është vetëm një. Miss Shqipëria! Jo, katarove. Kasolja që do të shikojmë përsëri në ekran është Koqo Kokëdhimës! Bravo! Bravo, Koqo! Bravo! I sekund, stop. Se në ka trove për në Koqos, jam marrë se në nga trove një sigur, morë Koqo në i çmim. E pare punës, Koqo nuk ndërton kasolla është vogle një. Koqo ja. Koqo ti e Koqo unë, ndalu Koqo se kam pak punë, i tha i bobi uj. Po janë... Shpifje. Shpifje. Tridhime. Dasha Ngela. Dasha kejtësi. Shpifje. Më falë, shpun keni pas me vendos plazhin e Qeparojt aty. Ta bravo. Kush e ka vendos plazhin e Qeparojt të ngjiet këmbë të pushot? Ajo godin aty ka me mira vite. Po vjen ti, pa pik turpi, më vendos plazhin e Qeparojt mu përballa shtëpisë Koço Kokëdhimës, po turp nuk kemo, po si nxi fytyra. Ti thot turp, Koço si thot. Ati që e vendosi detin. O Koço thot kish ke turp. Kush e ka vendos detin aty? Koço e ka vendos. Më fal, Koço e ka bosh shpinë.
Apo ti po thua ka ardeti se mora. Merre detin. Merre Detin e çoje nga detin ku e keni gjetur fillim se do t'ju pjelli Belara me koço kokdhimen. T'ju vi rend. T'ju vi turp. E leni detin kështu vene pa vend. Fali sekond ta tërheq pak. Kush pyti birën koçës apo Ore koça ka të drejtë. Ai që ka sill ma parkon detin ti doppia fila atë. Jo. Edhe kush sa. Jo, e di pse ka bërë kështu. Ja ka parku detin në afër që t'ja kal mbi shtëpinë pak nga pak. Ka e logjik. Se i përplasën dalga aty në shtëpi Ore, po ka e logjik, vëre detin 200 metra larg. Ma vë detin ti 4 metra hapa. Vëre detin 200 metra larg, siç është ligji. Se kështu thot ligji. Çfarë veni o zoti ma çfarë shteti? Po bëj. O le mo, vene pa vend detin na u mush me këto të ardhur, me këto dete të ardhura që vinë zhvulën. Pardon, edhe një Jam shumë i zgënjur sa në kotra. Jam shumë. Po në Shëngjin, po në Shëngjin. Çaka. E kanë vendos detin mua aty. Hiqë detin, hiqë detin. Do me shku në Bjeçka, a ku do me shku? Ja, të nderemi pak e Koçoja. Deputeti i Partisë Socialiste Koço Kokdhima, në qarkun në Sarand atje, her pas here drejtohet me biri im. Pa çka se përballë mund të ketë 19 vjeçar, ai thotë biri im. Kujt po? Koço. Koço, okay. Atëre, o biri jon, që të kanë dhënë votat njerëzit, më shpjegon do të pak pse ky vend gjithmonë, më falni, po do ta them, pse ky vend gjithmonë do të dhihet nga koçot? Si ka mundsi, ë? Se nuk mundet, më fal se ka emrin babai, më fal. Babai im Rexhepi. Pse ky vend nuk pati ndonjëherë kënaqësinë, të themi, të menderosët nga Rexhepi, nga Wilsoni, emër babai, a? Arbi, si mundet më që nuk dole një baballar nga ne populli të bëj një godin ati afër 5 met hapa larg bregu të detit. Po gjithmonë do t'jetë një koço aty, më si ka mundsi. Po ka një popull budall pas keni gjene. Sepse ai babai yt, një ish ushtarak, që ka fituar plot. 300.000 lekë muaj. Ai babai im që ka atë pallatin, atë apartamentin 60 metra kator aty në Shëngjin. Dgjoj, ato janë njerëz që nuk i duan këtij vendi. Bravo. Ato po e shkatrojnë këtë vend. Ato bravo. Atëre, unë gjithmonë e pyes babën ti. Po ti mori. Po ti. Po mi po si su bëri çik koço dhe. Po mandë më po. Se çu do na lini më pas një pronë, pas një tokë, pas një. Jo, e di që e thashun timit. Po mi më thashun timit. Koço nuk u bëre dot, po një kë para nuk ishte dot pastaj. Më kën para. Edhe ti babi sa mirë se na shohë. Po mi më një tunel ushtrie nuk e zihet dot me forcë. Çfarë zgjidhemi non? Po një tank nuk e merrje dot ta çojë në shtëpi. Edhe oficeri Grini van hajde një shtëpi se s'ka hovene për ty. Atëherë mi liruar, shiko, problemi është këtu. Por desha të thoja këtë më se ma humbe argumentin. Problemi është ke Koçoa. Di Koçoa para ca kosh na pas e mban mend ti. Si të bëhemi milioner? Ke Radio Plus 2, po? Nga këto u bë vetëm Koço. Me di se nuk i dëgjues dhe ishte miliona dëgjues, vetëm Koço kisha të formulën si të bëhesh milioner. Ai shkroi librin, por e lexoi vetëm ai. Dhe u bë vetëm ai. Bravo. Atëherë, shiko, unë ndiqin edhe këto pamje ashtu si ka mundësi mër. Kam një pyetje shumë ekologjike. Ku do t'i derdhi urat e zeza ky pallat? Do të dekanton dhe gjitha do dalin ke deti atje. Ke deti. Sepse Koço, pse jeni të fiksuar? Një sekond. Po pse jeni? Përveç këtyre pamjeve të qofësh, Koço ka një ngërç të madh, në tru. Të pyes një inxhinier. Po pse jeni pse e doni detin e kaltër mos e më hëngër shpirtin? Po dakor. Jo. Po më do deti çik fekale, do deti çik kemi këto. Po ç'është ky det gjyr blu që doni mos ana shpifët. Ndiqje pak. Ndodhemi në bregdetin e Çeparos dhe objekti pas krave të mi i përket deputetit të Partisë Socialiste Koço Kokdhima. Ky objekt në fakt ka nisur të ndërtohej vite më parë, edhe pse nga Inspektorati Ndërtimor Urbanistik janë dhënë 2 urdhra ekzekutimi për shëmbjen e kësaj ndërtese në mars-prill të 2007 dhe në vitin 2010. Si shikohet edhe vetë nga pamjet, aktualisht ky objekt është në ndërtim e sipër dhe ky objekt ndahet nga bregu i detit vetëm nga 14 hapa. Shqipëria, fanari pashuar, ne na prinë partia, punojmë të gëzuar, ne
Në këtë edicion kryesor lajme shumë të tjera veçojmë. Do më lejo të tregoj një histori shumë të bukur? Vajza ju e dini, e vërteta dhe e gënjeshtra. Shin, janë dy simbolika që në jetën tonë pak herë gjen njërën, shumë herë gjen tjetrën. E vërteta fliste, pa fund të gjithi besoni sepse ishe e vërteta. Mi po erdhi një moment, ull për drek me gënjeshtrën. E gënjeshtra e dëndi mirë, klub e dëmbe. Sa të gojnë e vërteta për të thënë një argument që shiko, vlap, gënjeshtra i zhjusën i gjomë gojë. Edhe erdhi një moment që duhet të flisje për pallatin e Koços. Si ka mundësi 14 hapa larg, ndërkohë që për Shërinesë du të tregoj që këtu në Shqipëri janë prishur pallate me dhe pale, për nuk merren fare me atë. Ka një mision që është pika B. Ai tha gënjeshtra pas një momenti të vërtetës. Foli tha, tash si është punë e pallatit. Po ju foli tha se të dëgjoj. Nuk fliste dot, më e vërteta se e kishte gojën plot. Prandaj ka dalë shpreha mos fol me gojën plot. Jo, mos hakur ke gojën. Çu, mirë ka bërë. Mos është edhe shprehja mos i fol shoferi ku po ngjet autobusin. Bravo, bukurit Po ka. këtu janë prishur pallate që s'kishin lidhje, protestojnë për këtë pallatin, prish hej tjetri. Ai pallati Koços, atje është Unë realisht do zhgënjem shumë. skandalitet i madh. Do zhgënjem shumë nga kjo qeveri në qoftë se ujërat e zezat atij pallati do shkojnë në drejtim të kundërt me detin. Do zgënjesh, ë? Do zhgënjem sepse do jetë çfarë bën plazhet e Edi Rama? para të pastra. Çfarë bën Edi Rama vet? O Edi, Duke qenë se e ka kundërshtar. Çivi ku është Edi, çivi ku është? Çfarë Edi? Jo, një sekondë, sa kam mene duke punu. Çivi pak ligje. Edi, punë e mbar. Shqipëria, udhishtja më e bukur e Mesdheut, që ju nuk keni guxuar ta imagjinoni, do të jetë realiteti i njëhershëm. Ne trashëgojmë nga para si tanë të dekadave dhe shekujve më parë, dhuratën e mrekullueshme të 5 milion rënj ullive. Ulliri shqiptar prodhon vajin e cilësisë më të lartë dhe vetë ka shihet të pakrahasueshme me ullirin e të gjitha. Ja, kjo është. Jo, nuk do bëjmë me si Skënderbeu. Jo, kam metodë tjetër. Unë jam i vendosur që në një projekt madhështor kombëtar të veshit, shpatët e kodrave, rrafshirat e djerra, shpatullat e maleve nga Shkodra në Samil, edhe me 20.000 milion rënj ullit e tjera. Ulliri është floriri mbi tokës, është druri përjetësisë që ka shoqëria. Njeriu e trashëgon atë nga kohrat prehistorike. Ulliri do jetë simboli qendreses, druri vazhdimësisë të pushtetit tonë. Qa do? Unë qa duhe? A shikon ku është? Egoiste, A shikon ku është? Në ballë të punës. Ore di, që mërë bacevone kena si e në Edi Rama? Po, të gjitha do t'i bëj. Si për që Të prishet rubinetin shtyti, do vije Edi Rama ta rregulloj. Qa do ti? Qa dua? Që Edi Rama t'i prishi atë pallati Koçokokvimës, e ti që janë në parti të kundërta edhe quhet sulm politik. E para, unë nuk është se dua unë, do Edi Rama që t'ja prishi Koçokokvimës. Do thonë njerëzit me zi çpriti marrën pushtet që t'i prishte pallatin Koços. Atë do bëj. Do të kemi përsëri nesër mbrëma. Për folur për kartat, e thonë korçarët, për letrat. Në këtë vend ka ligje plot. Të zbatosh ligjet e këtij vendit, është gjëja më e thjeshtë. Edhe ky vend do ishte ndryshe dëgjoj mua. Po të zbatoshin ligjet. Absolutisht po. Si jo, kur të fejohesh. Mos deshe të thoshe gjë për hallën. Shkodranet ka një shprehje, kur qethen viçat. Mos deshe të thoshe gjë për hallën, për gjajën, për Halla të rri hall, mos të bëhet xhaj. bra. Kur të bëhet halla xhaj në këtë vend, do zbatohen ligjet. Si mund të bëhet halla xhaj në këtë vend? Operacion plastik. Okej, bukur. Trasim vajzat, natën e mirë dhe përshëndetje. Koço, të dua shumë, natën e mirë dhe mirë pafshim nesër mbrëma. Koço, një sekondë se po flas. O Koço! Koço, natën e mirë, Koço. Flonca, një pallat aty ke preku deti shpejt. Shpejto.